Sezoni i ri në Radio Televizionin Publik Shqiptar është gati. Bashkë me të, edhe ja të shohim këtu. Qaushi? Ku është ai? Murata, po. Ja Qellari? Qahu? Po, ja Qellari? Ja Qellari këtu, shumë mirë. Gjigjari? Gjigjari këtu. Tudushi? Tudush, telefonin. Peqi? Djelë rotullimet, Peqi. Gjonçaj? Teta Keti. Beko? Në fundjavë sporti, Beko. Selim Lari? O Bobi o Yll? Sako? Para dhe pas, ha? Roshi? Roshi! Mirë, jemi gjithë, gati. Sezoni i ri në Radio Televizionin Shqiptar është gati.